Trupi gjykues i gjykatës themelore në Prishtinë ka dhënë vendimin ndaj dy të miturve, të cilët akuzohen për vrasje të rëndë ndaj tashmë të ndjerit Lulzim Fejzullahu nga Podujeva. Për njërin nga të miturit është dhënë vendim prej 10 vitesh burgim, ndërsa për tjetrin 9 vite burgim. Ashtu siç deklaroi dhe avokati i tashmë të ndjerit Lulzim Fejzullahu, dënimi për të mitur, dënimi maksimal është deri në 10 vite. Mirë po, për më shumë, ne do të ndjekim deklaratën e avokatit Tom Gashi dhe të agjës së tashmë të ndjerit Lulzim Fejzullahu, Rahim Fejzullahu. Faktikisht edhe kjo seancë, e cila ka qenë për shqiptimin e masës ndaj personave të miturve të cilët janë shpallur fajtor për veprën penale të vrasjes së rëndë për Lulzim Fejzullahu, e cila ka ndodhur në janar të këtij viti. Njëri prej tyre është dënuar apo i shqiptuar masa e dërgimit në burg për të mitur në kozgjatje prej 10 viteve, ndërsa tjetri në kozgjatje prej 9 viteve. Ne mund të paraqesim ankesa i përket dënimit vetëm për njërin prej atyre që është dënuar me dënim prej 9 viteve burg, ndërsa për tjetrin nuk mund të paraqesim ankesë për shkak se fatkeqësisht ligji për të mitur është kështu. Dënimi maksimal mund të jetë 10 vite dhe gjykata ja ka dhënë 10 vite. Burgim apo dërgim në institucionin për të mitur. Aspektin e përgjegjësisë gjykata për njërin e ka konsideruar paksa më të lehtë dhe nëse mund t'i komentojmë ato video që kanë qenë tepër trishtuese, ku ka qenë fatkeqësisht edhe mund të themi kështu janë pa goditje që janë bërë ndaj lulit dhe duket që mënyra e sjelljes së njërit prej tyre gjykata e ka konsideruar paksa më të butë, nëse mund të themi, edhe pse e ka shpallur si bashkëfajtor, kështu që gjykata ka vepruar mirë në këtë drejtim, mirë po aspektin e pse ai nuk është dënuar me 10 vite, por vetëm me 9, besoj që gjykata do të jetë arsyetime në aktgjykimin që do ta marrim me shkrim. Unë si ozit njërit rrëzimit nuk e prita mirë. Shkaku që njënë si su deklaru dhe avokati u dënu me 10 vjetë, tjetëri me 9 vite, lullëzimi ndjeri ka po 18 vite. Kështu që s'ma plecën mu e zemrën e para, edhe dyta nuk i besoj, shkurë të qipë, kësoj drejtësien. Në përç pëse si besën, që këmi mbjemën artioli ka po 70 veje pra ma herët. Këtu nuk e di sojnë marë parasysh, kështu që me një fjallë, mua më kalon varrën hapën.